Atëre, qelim tryezën e radhës me shoqërinë civile, këtë herë kam kënaqësinë të kem në tryezë zotin Gjika Pastërma, është kryetari i shoqatës së pastreve, qyteti Durrës. Do të thoja që çdo qytetar shqiptar, çdo familje shqiptare ndihet e sigurt në momentin që ka një strehim të siguruar dhe strehimi pastaja do më thënë lidhet me punësimin, punësimi lidhet gjithnjë me mirëqenien dhe të gjitha këto probleme sociale po të shohim janë zinxhir dhe në thelb strehimi zë një nga hallkat më të veçanta dhe për këtë ne ju kemi thirrur ditën e sotme për të diskutuar në lidhje me këtë problematik kaq të madhe do më thënë që po shqetëson të gjithë një pjesë të madhe të qytetarëve shqiptar që nuk kanë arritur dot të bëhen pronar gjatë viteve 93-94. Me privatizimin e shtëpive shtetënore, ne qytetarët që banojmë në shtëpitë e ish-pronarëve, doli një ligj i cili thoshte, nëse pjesa e ndërtuar nga shteti është 20%, pronari e merr falas. 30-50% pronari e paguan, pastaj e merr dhe 50-50 bëhen bashkëpronar. Atëherë në ngrit një komision. Pse e quani, do më thënë, problematik këtë ligjë, do më thënë, që ka dalë në vitin 2004, do më thënë? Po, dhe gjithë komisionerët ishën në konflikt interesi. Po. Parë sim për katës, jashtë profilit. Komisioni që ngritë për vërësimin e raportit pronar shtetë, po. Pronar shtetë, ishte jashtë ligjë. Po. Me konflikt interesi, parë sim për katës, jashtë profilit, pa juristë në komision. Pronari merë 10-15 yre falas. Për shumë, ky pronar ka marë 15 yre dydo me guzhinë. Edhe thote, pronarit i kalon shpia pas përblim. Nuk thot që ky apartamenta është 5 katës dhe shteti ka ndërtuar 2 kate edhe pjesën poshë e gjeti karabina edhe ja fali këto. Në qo se do t'ishte një komision i regull, si mas ligjit, këto kështë akate do t'i merdin qytetarët i ka ndërtuar. Ne kemi investime nga rrogat tonë pakta nga pensionet vogla, pra, gjatë... që shkojnë 10-15 milion. Bashkia e Durrësit i kërkon të kuvendit Shqipërisë, çdo bëhet me pronë të sekuestruara. Po. Dhe për, kuvendit popullori i përgjigjet, bashkisë Durrësit. Nuk do të kryeni asnjë rrecim në natyrë pasuri e marra nga shteti ish pronarve si kompensim për shlyerjen e datimeve, qoftë këto dhe të jashtëzakonshme. Për komisione ligjeve, zëvrozi. Këte, sa unë njësë komisione për përbërësimin, do të kishtet partë, të kishtet në tavlinë, nuk e morë. Por Gjykata Kushtetuese mori vendim të formën spret. Edhe thotë, në asë mënyrë, nuk do të kthehen pronat e sekuestruara. Asë kjo ligji i 25-ës, asë ligji i 95-ës që mori vendim për vendin Shqipërisë. I e thoshë, vendim i formën spret. Këte, e vërteton edhe ish zëvendëskëtari i Këshillit të Ministrave, zoti Rusmali, në komision e ligjeve, se u ankohen pronarët, se mos a kthehet, dhe thotë, në asnjë mënyrë nuk do kthehen pronat e sekuestruara, sepse ka vendosur Gjykata Kushtetuese. Pik, në një kohë që pronarët, për 45 vjet, për 50 vjet, kanë marrë shtëpi nga shteti, janë pajisur me shtëpi nga shteti. Bile ka pronarë që kanë marrë më shumë shtëpi, se sa i është zhuar. Këtë meshe një shpi për para, të të përnojnë që 2-3 banesa, ishte likjo, do të shko që gati 5.000 orë pune. Do më thonë, një ndërtim i paliqëm, u këthyët ashti në një ndërtim paliqëm. Kurse një ndërtim të liqëm që shteti e ka ndërtuar mbi një banes në mënyrë të liqme, ti mu ma të thejnë në mënyrë të paliqme dhe ma merë. Që edhe këte ndërtes të ndërtuar në tokën e pronarit, të pagoj unë ato që më takon. Unë kam punu një jetë në ndërtim, edhe sot dalë në rrugë. Se? Po dalë në rrugë se në vitin 75 ati ku panoj unë, po ndërtoj shko banesë. Në vitin 78 mbaroj ko banesë, të ustajon me gjithë regullat, me kontrat nga po. Ish komunali atere, me që ishin ato regullat në fuqi. Po. Edhe si gjithë të tjerët edhe neve duke qenë në shtëpi kontribuam për të pajisur si mbas mundësis po. Vjen tash një ditë edhe thot a i dilë në rrugë të punosh një jetë në ndërtim keni aplikuar për krediu?
Po, digjo, unë për këtin nuk kam apliku se nuk i plotsoj kushtet, mos mi e banka e para. Dhe e dyta, gjitha jo zhurmë që bëjt atë jashtë e kotë, që edhe ti të shkosh nuk të aplikojnë. Rasti është i veçantë, janë në shtëpi shtetënore. Kemi shkuar në disë institucione, kryeministit, kontrolli i drejtë të shtetit, prokurorit përgjithshëm, entit banesat përgjithshme këtu në Tiranë, agjencisë klinë pronave, që të shikojt këj problem. Prokurorisë Durrësit, gjykatës Durrësit, entit banesve Durrësit, kemi bërë këto hapa. Ndodhemi përballë një diskriminimi në strehim midis qytetarëve, do të thonë disa qytetarë kanë përfituar do të thonë më shumë strehim se sa ç'duhet dhe në të vërtetë ata që kanë patur nevoja, kanë patur kontribute, ndodhen sot përballë faktit që mundet të gjenden nesër në rrugë. Në këtë kuptim ne mendojmë që administrata publike gjithnjë duhet të jetë e vëmendshme ndaj stresave nevojë, ndaj stresave që kanë kontribute, ndaj qytetarëve të thjeshtë, ndaj qytetarëve që respektojnë ligjin, mosënimi i të drejtës për të jetuar, po kjo të jetë e balancuar gjithnjë me drejtën e pronës, edhe atë nuk e mohojmë, po gjithnjë regulator duhet të jetë shteti. Ju falenderoj për pjesëmarrjen, njëkohësisht nga ana jonë, më thënë nga Gazeta 77 News dhe Qendra për Drejtësi dhe Solidaritet, ju do të thoni fjallën tuaj në çdo moment për të gjitha iniciativat që ju do ndërmeni në të ardhmen, sepse i shohim të drejta dhe do ju mbështesim për këtë gjë. Faleminderit.